Ministri i Shtetit Osmani thot se ndryshimet e propozuara kushtetuese në kuvend do dorëzohen pasi të shtërën të gjitha mundësitë që ky proces të jetë konsenzual. Sipas Osmanit, paralelisht do të punohet me linjën ideologjike në VMRO DPMN, që si staj i kupton pasojat e izolimit të vendit. Socialdemokratët pas rastit Fenix që lidhet me projektin e debatueshëm Shkupi 2014 kërkojnë ndërheqjen e liderit të opozitës Listian Mickoski për shkak të implikimit të zyrtarëve të kësaj partie në afera korruptive. Organizatorët e protestës Serbia kundër dhunës kanë bllokuar autostradën në Beograd dhe Novi Sad duke thënë se kjo paraqet radikalizimin e protestave dhe paralajmërim për protestën e 9 të shtunës që do të mbahet në 29 qytete të Serbisë. Ka arritur në 1000 numri i personave të arrestuar në Francë pas trazirave edhe në natën e 4, demonstruesit u përleshën sërish me policinë dhe plaçkitën dyqanet. Ministri i Brendshëm urdhëroi një mbyllje embarkomtare të gjithë autobuseve publik dhe tramvajve, ndërsa presidenti francez i u bëri thirrje rrjeteve sociale të mos kthehen në kanale për të nxitur dhunë. Përshëndetje zonja dhe zotri, po ndiqni edicionin orës 15:30 të lajmeve këtu në Klan Maqedoni. Ministri i Jashtëm Bujar Osmani ka theksuar se në VMRO DPMN ka njerëz që mbështesin ndryshimet kushtetuese duke paralajmëruar edhe negociata me ta. Osmani është shprehur optimist se nuk janë shterur të gjitha mundësinë me partinë më të madhe opozitare në vend VMRO DPMN. Ministri i Jashtëm Bujar Osmani thot se ndryshimet e propozuara kushtetuese në kuvend do dorëzohen pasi të shtërën të gjitha mundësitë që ky proces të jetë konsenzual. Sipas Osmanit, paralelisht do të punohet me linjën ideologjike në VMRO-DPMN, që si sta i kupton pasojat e izolimit të vendit. Ja su mu beden i veke gledam signali vo VMRO-DPMN. Jam i bindur dhe tashmë shoh sinjale në VMRO-DPMN për një ndarje ideologjike. Ka njerëz në VMRO-DPMN që sipas informatave të mia me këmbgulje argumentojnë se nuk gëzon të shohet rasti që tani në kushtetutë të bëhet ndarja e qartë se bulgarët këtu janë pakic. Linja komplete ideologjike në VMRO-DPMN që i kupton pasojat e izolimit të vendit dhe hyrjes në shtek të ri. Sipas Osmanit, nëse nuk përfundojnë ndryshimet kushtetuese, Shqipëria vazhdon me kapitujt, krijohet grupi i ri Serbia, Mali, Zi dhe Shqipëria që negociojnë, dhe grupi i dytë Maqedonia e Veriut, Kosova dhe Bosnia-Hercegovina që nuk do të negociojnë. Znaczy, çto prawat pratenicit e so odlukata da negi glasat ustavnit izmin? Çfarë bëjnë deputetët me vendimin që mos të votojnë ndryshimet kushtetuese? E vënë vendin në grupin që ka çështje të hapura, për të cilin do të ketë një shtek të ri për antarësim në bashkimin evropian. VMRO-DPMN deklaratën e Osmanit se do të negocioj me krahun e kësaj partie që është pro ndryshimeve kushtetuese e quan përpjekje për të defokusuar opinionin, si ston duke hapur një temë që tashmë për VMRO-DPMN është e mbyllur. Bujar Osmani i duhet treba da si pogledat malku vo sobstveniot dvor, zato što tie kaj sebi imate na Bujar Osmani dhe BDI duhet ta shikojnë oborin e tyre për shkak se kanë një linjë që nuk e mbështet udhëheqësinë dhe nuk pajtohet me krimin e udhëheqësisë aktuale dhe të mos përpiqen ta defokusojnë opinionin. Qëndrimi ynë është i qartë dhe kjo çështje tashmë është mbyllur. Këto komente ministri i Jashtëm Bujar Osmani i bëri në preskonferencën organizuar me rastin e marrjes së kryesimit nga ana e Maqedonisë së Veriut me procesin për bashkëpunim në Europën Juglindore. Socialdemokratët pas rastit Fenix që lidhet me projektin e shumë përfolur Shkupi 2014 kërkojnë ndërheqjen e liderit të opozitës Listian Mickoski për shkak të implikimit të zyrtarëve të kësaj partie në afera korruptive. Rasti Fenix edhe njërë dëshmoj se VMRO-DPMN është parti kriminale që pa mëshirëshëm ka plaçkitur popullin në nvellon e të ashtu quajturit patriotizëm, thonë nga LSDM-ja. Socialdemokratët thonë se ky rast është edhe një dëshmi se Shkupi 2014 është një projekt mega kriminal që kishte synim pasurimin e një grupi njerëzish rreth ish-kryeministrit Gruevski. Por nga LSDM-ja kërkojnë përgjegjësi dhe nga lideri aktual i VMRO-DPMN-s Kristian Mickoski. Posledën slučaj objavën vo javnosti Kristian Mickoski. Pas rastit të fundit të gjeshëm, a do dorëhiqet Kristian Mickoski për shkak se është lider i një partie kriminale për funksionarët e të cilëve vazhdimisht hapen lëndë për krime të bëra. Gjatë gjithë javës nga pallati i bartë i jashtëligjshëm bëheshin thirrje për organet e pavarura gjyqësore për dorëheqje, kurse sot, kur në sipërfaqe doli krimi i ri DPMN-s, askund nuk janë.
Yshe në rasin Feniks, ish kryeministri dhe kryetari i Ndirit të Vëmëro të Punes, Nikola Gruevski, ish ministri i Finansave, Zoran Stavrevski, ish ministri e Kulturës, Elizabeta Kanqes-Kamileska, dy krye bashkiak nga radhët e Vëmëro të Punes, nga ku unë se kanë dëmtuar bugjetin e shtetit për 16 milion euro, për mes përmendoreve të projektit që shkupi 2014. Nga Vëmëro të Punea, duke komentuar këtë rast, kanë thënë se LSDM-ja dhe BDI-ja për mes rasteve para 10 apo 15 viteve përpiqen ta defokusojnë opinionin nga krimet që bëhen nga pushteti aktual. Rastin e fundit ku implikohet emri i tij e ka komentuar edhe ish kryeministri Nikola Gruevski, sipas tij, pas rastit Phoenix qëndrojnë Zaevi dhe politikanë të frikësuar me qëllim të defokusimit të opinionit dhe për t'i eliminuar kundërshtarët politik. Ish kryeministri Nikola Gruevski, i cili aktualisht gjendet në Arati në Hungari, përmes një postimi të gjatë në Facebook pretendon se rasti Phoenix që ka të bëjë me projektin Shkupi 2014, po aktualizohet me qëllim të defokusimit të opinionit nga problemet në gjyqësor dhe prokurori, ku përmend rastin konkret për involvimin e kompanisë austriake, ku ka reaguar edhe ambasada e Austrisë në Shkup. Sipas Gruevskit, sistemi gjyqësor është ndëruar në instrument për të defokusuar krimet e individëve të pushtetit dhe për t'i eliminuar kundërshtarët politik që si pas ti kanë besim të populli. Pas kësaj procedure, qëndrojnë politikanë të friksuar në krye me Zaevin, i cili vazhdon të ketë ndikim të madh në sistemin gjyqësor, në politik, në partinë e tij LSDM, por edhe parti tjera. Politikanët e friksuar kanë arsye të jenë të friksuar, kanë bërë shumë të këqija dhe ende po bëjnë të bindur se do të prosperojnë. Jo, historia e ka treguar këtë. Janë ligjet e natyrës, duhet ta dinë se nuk do të kenë sukses dhe se nuk duhet dikush tjetër të shkatroj, për shkak se vetë do të shkatrohen. Shkruan Gruevski në Facebook duke përfunduar statusin me një post scriptum ku përgënjështron informacionet se ka një marveshje me pushtetin për të bindur deputetet e Vëmëro DPMNE-s që të votojnë pro ndryshimeve kushtetuese. Lista e të dyshuarve në rastin Phoenix përbëhet nga 15 persona fizik dhe 5 juridik, përveç Gruevskit dhe dy ish ministrave të Vëmëro DPMNE-s, në listë janë edhe dy ish krye bashkiak, ish kryesues të Këshillit Komunal të Komunës Qendër, pronar dhe drejtues të kompanive që ishin pjesë të tenderave dhe një shtetas italian. Nga 7 kompanitë dyshuara, 4 janë të vendit, kurse 3 nga Italia. Veprat penale që janë në lënd hetimi kanë të bëjnë me keqpërdorimin e detyrës zyrtare dhe larje parash. Kryetari i komunës Butelit pretendon se është kërcënuar nga një këshilltar që vjen nga radhët alternativës. Ky i fundit e ka përgënjeshtruar këtë gjë duke theksuar se motivet e Kostovskit, pra kryetarit aktual të komunës, janë politike. Përplasja, kujtojmë, vjen një dit pasi kryetari i komunës Butelit propozoi një iniciativ për të rikthyer emrat e vjetër të 38 rrugëve në komunën e Butelit. Në qoftë se vazhdon kështu, do të të theje qafa. Në këtë mënyrë pretendon se është kërcënuar kryetari komunës së Butelit, Darko Kostovski, nga këshilltari alternativës. Kostovski përmes një postimi në Facebook nuk e ka pranuar si metaforë këtë kërcënim, duke shkuar më larg me akuza për këshilltarin e alternativës Samir Iseni. Dje kam marrë një kërcënim direkt, citoj, po të vazhdosh kështu, do të thehet qafa. Kur e pyeta se çfarë do të thoshte, ai filloi të thotë se është një metaforë. I njëjti këshilltar që dje mezi lexoi letrën e shkruar nga një tjetër, prej një viti e gjysmë më kërkon gjëra që lidhen jashtëzakonisht me nevojat e tij personale dhe me familjen e tij të ngushtë. Nga një person që sheh përfitime personale, befas u bë mbrojtës i interesave shqiptare me manipulime. Këshilltari nga radhët alternativës, Samir Iseni, përgënjeshton si të pavërteta deklaratat e Kostovskit. Sipas tij Kostovski këtë e bën për pikë politike. Për poena politik shkruan gjëra të pavërteta se e kinë se kam kërkuar punësime për familjarët. Ai nuk ka guxim të fletë në këshill, por shkruan statusin në Facebook. Asnjë nuk kam kërcënuar. Fundja, ai lëviz me bodyguard, ndërsa unë eci lirshëm, vetëm. Dyshe nga 38 emra rruge të komunës së Butelit, 20 prej tyre janë të emëruara me emra shqiptar. E si pas kryetarit të kësaj komune Darko Kostovskit, qytetarët kanë ngritur iniciativ të kthehen në emrat e mëparshëm, por kjo nismë kundërshtohet nga këshilltarët shqiptar të kësaj komune, të cilët thonë se iniciativa e kryetarit të komunës së Butelit ka të bëjë vetëm për motive antishqiptare.
Dhe njësa shumë biznese në vend përballen me munges të fuqis punëtore, të rinjë të nuk kanë dilema. Për shkak të situatës me kushtet dhe pagat e shpëtimin e vetëm, e shohin vetëm largimin drejt vendeve të perëndimit. Punëdhënësit para disa viteve thonin, nëse ti nuk dëshiron të punosh, ka kushdo. Por tani, këtës mund të thonë, tashmë situata nuk është sigur se para 4 apo 5 viteve, kur për një vënd pune konkuronin 10 njerës. Punëdhënësit përbalen me sfida të vështira për të gjetur punëtor profesionist dhe besnik. Të rinjt, thonë se kushtet, paga dhe korupcioni në vënd janë shkaktar kryesor për largimin nga vendi. Am tregoni se ku kishit dashur të punoni, këtu në vendin ton apo jashtë? Jashtë. Cila është arsyeja se do të kishit dashur të dilje jashtë? Se jam pagat më të mira, paguajnë më shumë kushtet më të mira. Ma mirë është jashtë, po ma mirë aty ka jetë qeter, edhe pun ka ma shumë aqe. Ma shumë ma mirë se këtu aqe i kje kushtet kreti kje. A me ndonë se roga që e merë këtu të mjafton? Po së mjafton, si këto qarë do paguish, këtu ki e krejt tonë bësh, do bëgjesh di shka, së del hiq, kur gjo. Si ja është në mirë, vëlla, këtu s'ka. Se me ndonë se ja është është në mirë? Tu shumë korupcion, shumë s'ka jetë. A me ndonë se roga juaj mjafton për me jetu këtu? Së mjafton, vëlla. Rastësisht takuam edhe një mërgimtar, mbasi shpjegimi ti shuan dilemat për perspektivën e të rinjeve. Po ma mirë mu me punu jashtë, se edhe i kushtet i kina mas mira. Une edhe jashtë, në kom linë Gjenevë, unë e Zvicër, unë jam ingjenjer të Rolexi. Edhe kure sho edhe i kushtet këtu edhe në Zvicër, nuk janë njësaj. A që i kina mas mirë, rogë mas mirë, jetën mas sigur të kina. Edhe me më thonë, a do me punu këtu, në kur s'kisha arë me punu, kisha arë vesh për familja, me punu së kur s'kisha arë, ola. 19 doktor shkencas dhe 510 magjistra janë kërkues aktiv të punës në Agjencinë e Punësimit. Mandej edhe në këtë periudhë ku vendi planifikon të importoj fuqi punëtore nga India, Nepali, Pakistani e Filipinet. Nga sektori biznesit lidur me mungesën e fuqis punëtore, thonë se problemi kyç e që paraqet kancerin e shoqërisë për shkak të së cilës të rinjt largohen nga vendi, është partizimi gjatë punësimit ku në vend të arsimimit vlerësohet libreza partiake. Ndërkohë, Gjermania ka lehtësuar hirjen e fuqis punëtore. Bundestaku miratoi liq për viza pune, kërkohen 400.000 punëtor, kurse të mirë se ardhur janë të rinjt nga Ballkani Perëndimor. Disa familjarë të haxhimve janë shprehur të shqetësuar për shkak të kushteve që janë bërë publike përmes rrjeteve sociale nga vendet e shenjta të Arabisë Saudite, por nga Bashkësia Fetare Islami ka përgënjeshtruar këto pohime duke thënë se gjithçka do të rregullohet dhe se nuk duhet të keq përdoret situata në fjalë. Shkuan për të kryer obligimin fetar, por mbetën të zhgënjuar. Kështu disa prej qytetarëve të Maqedonisë përmes rrjeteve sociale janë ankuar për kushtet e mjerueshme që kanë në Mekë të Arabisë Saudite. Në video shihet se gra e burra janë ulur në trotuar, të revoltuar duke u shprehur të pakënaqshëm nga organizimi, ndërsa në mbishkrim shkruan: Haxhinjtë e gumanovës nën mëshirën e Allahut, pas zgjuajtjes së gurve kanë mbetur rrugëve të Mekës. Në postimin tjetër thuhet: Kështu janë trajtuar 2030 haxhinjt nga Maqedonia deri më tani. Ka dashur Zoti të gjithë haxhinjt janë mirë. Haxhi u kry. Tani kërkojmë nga Bashkësia Islame që 8 ditët të plota të qëndrojmë në Medine dhe të mos bëjnë kalkulime fitimprurëse personale me djersën tonë. Nëse nuk realizojnë kërkesat tona, ne do të marrim hapa të tjerë. Nga kryesia e haxhit pranë BFI thonë se një pjesë haxhilerëve kanë pritur pasi udhëheqës i grupit kanë gatëruar rrugën. Prej aty shtojnë se ankesat janë normale, por se dikush dëshiron të keqpërdorë situatën. Udhëheqësi i grupit kanë gatëruar rrugën dhe pas disa minutave janë marrë haxhilerët dhe dërguar në hotel. Disa haxhilerë janë ankuar se buka ka qenë e ftohtë, por edhe kjo do të rregullohet. Dikush dëshiron të keqpërdorë situatën. I kuptoj edhe qytetarët, janë të lodhur ndërsa ankesat janë normale. Arabinë Saudite kanë vizituar mbi 3 milion haxhilerë këtë vit. Prej vendit tonë janë nisur 2030 persona, ndërsa çdo njëri ka paguar mbi 6.000 euro. Tu është fundi i lajmeve, unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkëmiru pafshim.